Në reaksionin ndërmjet hidrogenit dhe azotit, një molekula azotit reagon me tre molekula të hidrogenit, ku na jep dy molekula të amoniakut. Dy molekula të amoniakut të formuara zbërthehen dhe na japin një molekulë të azotit dhe tre molekula të hidrogenit. Në këtë rast, reaksioni zhvillohet në të dy drejtimet në të njëjtën kohë. Reaksioni i lartësekur paraqet reaksionin të kthyeshme ose reverzibël. Në ekuacionit kimike paraqitet reaksioni i kthyeshme si gjeta dy drejtimshe. Në reaksionet e kthyeshme qëndrojnë të përzierë reaktantët dhe produktet. Në çoftë se reagon azoti me hidrogen, përfitohet amoniaku i cili qëndron i përzierë me reaktantët hidrogenin dhe azotin.